Me siguri gjëja e parë që do të pyesin kur të takojnë në shenjë e zodiakut, mjafton një parashikim për të prishur ditën. Të tjerët janë dyshues dhe pse u pëlqen të lexojnë horoskopin e tyre, ashtu si gjithë të tjerë, edhe nëse nuk e pranojnë atë që thotë. Virgjëresha. Po, është e adaptueshëm për në përgjithësi mendon sipas logjikës, ndaj astrologjia nuk është në interesat e tij. Edhe pse kjo shenjë e tokës ndoshta ka shumë miq të ngushtë që kërkojnë mënyra alternative për të parashikuar të ardhmen, ajo preferon të kalojë kohën në lirë duke rregulluar shtëpinë, duke pastruar dhe gatuar për javën, në vend që të lexojë zodiakun. Bricapi. Bricapi nuk do të konsultohet me yjet për të zhvilluar karrierën dhe për të përmirësuar financat e tij, por do të investojnë në strategji, punë të palodhur dhe pozicionin drejtuese. Pra, mos prisni që në një takim Bricapi të pyesë çfarë shenje jeni. Ujori. Shumë ujori janë veçanërisht të magjepsur nga shkencat, veçanërisht të gjë që ka të bëjë me teknologjinë. Logjik dhe i përmbajtur, një ujor nuk preket nga fusha që njoftojnë të zhytemi me mister dhe emocione si astrologjia. Megjithatë, ka dhe përjashtime në zodiak, të cilat ndryshojnë interesisht mënyrën e të menduarit dhe të jetesës pas një momenti studimi.